23 ditë pas tragjedisë në spitalin modular të Tetovës, ende nuk është publikuar asnjë raport paraprak për shkaqjet e zjarrit dhe përgjegjësinë e mundshme. Kryeministri Zoran Zaev tha se sipas asaj që ka informacion, këto raporti janë nga fundi, por në ndërkohë, sipas tij, jeta vazhdon dhe politikanët duhet të bëjnë fushat. Ja znam de ka Unë e di se raportet forenzike dhe analizat nga ekspertiza janë ka fundi, pret që të shpallën. Sa më shpejt, aq më mirë, që të zgjidhin të gjitha këto dilema, jeta vazhdon, politikanët janë në fushat, ndodhin aktivitetet të përditshme. Zaev tha se po pret publikimin e raporteve dhe varësisht prej tyre, do të vendosë çfarë do të bëjmë me dorëheqjet e ofruara nga ministri dhe zëvendës ministri shëndetësisë. Është e udhës që të publikohet ai raport, që të mund edhe unë të them edhe unë qëndrimin tim, për dorëheqjet e ofruara nga ministri dhe zëvendës ministri. Por në ndërkohë, ministri Venko Filipçe jo vetëm që vazhdon punën si ministër, por po merr pjesë edhe në fushatën e partisë së tij. Ngjashëm, edhe drejtori i përgjithshëm i spitalit të Tetovës, Florin Besimi, i cili dha dorëheqje pas zjarrit në spital, po merr pjesë në fushatën e partisë së tij.